Traditat ruhen si dikur? Nuk besoj. Ruhen pak, jo shumë. Po pse kanë humbur? Kanë shumë. Ima tani edhe të gjithë kanë ndryshuar, edhe njerëzia, edhe të gjithë. Pak tradita ka, me fjalë, ne shikojmë këto pa për ditë, lloj-lloj. Budalliqi, që kupton. Edhe humbi traditat, më thënë. Në qovë se ti se tre shëgon, a humbë traditë. Po këto humbje traditave, në kam bërë mirë si popull apo jo? Jo, mirë, sa kam bërë. Tradita është traditë, duhet rujtë, unë e ke pësysh. Ne, zakon për shumë, unë jam nga Burrelsi, për shumë tonë, ose nga Libra, ose se kemi tjetër. Kemi tjetër tradita, tjetër nga Tirana, tjetër nga Jugu. Jugu është ma i zhvillu, për shumë. Së është me i zhvilluar, Jugu? Ma i zhvilluar. Në qëfar aspekti? Nga gjitha, me kulturë, me gjitha, nuk jenë agresiv si Veriu. Veriu për një pësëm shef qitarë, me të vetë. A o këshu? Êshtë mirë kjo gjë? E ka të... E shu e ka të fiksu me ndruaj. Pra duhet jesh një vënd i urt, do më dhe në qytetar të urt? Qytetar që pëtit një ofë kulturën, jo për hiqë gjë, ta përsh tjetër, për hiqë gjë, për i fjalgoja. Shumë kohë. Ke një mesazh për të rinjtë?